Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet të gjithë qytetarëve dhe bizneseve të jenë të kujdesshëm për të zbatuar në mënyrë rigoroze protokollet e sigurisë. Kjo është e vetmja mënyrë që të kufizojmë përhapjen e infeksionit. Sjellja individuale është përcaktuese në këtë betejë me COVID-19. Dy qytetare kanë humbur betejën me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Një 59-vjeçare nga Lushnja me insuficiencë renale kronike dhe disa sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, si dhe një pacient 77-vjeçar nga Vlora, i cili vuante nga hipertensioni dhe për 10 ditësh trajtohej në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh ngushëllime familjarëve të ndjerëve. Ndërkohë vijon të ketë shtrime të reja në spital, ku aktualisht po trajtohen 81 pacient, 12 për tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar. Lajmi mirë është se në 24 orët e fundit, 28 qytetarë janë shëruar, duke çuar numrin total të shëruarve në 1.326. Ndërkohë kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, ku gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 355 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar pozitiv 61 raste. Një pjesë e konsiderueshme e rasteve lidhen me ndërmarrje me shumë punëtor, ndërkohë që vazhdon hetimi për rastet e reja. Shpërndarja gjeografike e rasteve të reja është si vijon: 12 të prekur janë në Tiranë, 11 në Vlorë, 7 në Durrës, nga 5 raste në Kukës dhe Divjak, nga 3 raste në Puk, Korç, Kurbin, 2 në Kruj dhe nga 1 rast përkatësisht në Shkodër, Fier, Lezhë, Has, Mirdit, Kamës, Sarandë, Fushë-Arës, Selenicë dhe Belç. Në vendin tonë, aktualisht janë 931 persona aktiv me COVID-19, kryesisht nga Tirana, Shkodra dhe Durrësi. Nisur nga fakti se në ditët e fundit po vihet re një shtim i numrit të rasteve në aktivitete biznesi, ndërmarrje me shumë punëtor, institucione publike dhe private, u bëjmë apel të gjithëve: ju lutem, respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e këtij infeksioni është duke ruajtur distancimin fizik prej 1.5 metra nga njëri tjetri, duke ruajtur higjienën personale dhe duke larë vazhdimisht duart. Bizneset dhe institucionet duhet të respektojnë protokollet e miratuara. Maskat janë një domosdoshmëri për të mbajtur kudo ku ambienti është i mbyllur: në spitale, në qendra shëndetësore, në dyqane, në supermarkete, në parukeri, taksi, ambiente pune apo zyra shërbimesh. Qytetarët duhet të shmangin grumbullimet masive, pasi ato janë burim infeksioni, dhe evitojnë ceremonit mortore dhe vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 për të kontaktuar mjekun tuaj të familjes, për të marrë këshillim psikologjik apo për çdo pyetje që mund të keni për COVID-19. Nëse keni shenja klinike apo nëse dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19, është shumë e rëndësishme të qëndroni të izoluar në shtëpi dhe të telefononi në numrin e urgjencës 127.